First of all, good afternoon, all of you. We have decided, together with my French and German ambassador, to visit Elbasan, as we have visited also other cities. Së pari përshëndetje, mirëdita të gjithëve. Ne vendosëm me ambasadoren franceze dhe të gjerman të vizitojmë Elbasanin ashtu siç kemi vizituar dhe qytete të tjera. We wanted to pass the messages that we have passed in our statement since the beginning of the electoral campaign on the 25th of March. Në fakt donim të përcjellnim mesazhin që e kemi përcjellë që në krye të çeljes së fushatës zgjedhore në deklaratën e përbashkët të 25 marsit. We wanted to see a campaign focusing on programs, focusing on the needs of the Albanian citizens without attacks, without intimidation to voters. Donim të shihnim një fushatë të përqendruar tek programet, të përqendruar tek qytetarët shqiptar dhe nevojat e tyre dhe jo të përqendruar tek sulmet dhe tek intimidimet. So we have repeated this message to all the leaders that we have met. We have listened also to their concern, to their views. Ua përsëritëm këtë mesazh të gjithë liderëve që takuam, natyrisht dëgjuam edhe këndvështrimet dhe shqetësimet e tyre. For us, what is relevant, very important, is that these elections are free, fair, and transparent, and all parties would accept the outcome of the election. Ajo çka është vërtet e rëndësishme dhe mjaft thelbësore për ne është që këto zgjedhje të jenë të lira, të ndershme dhe transparente dhe që të gjithë partitë udhëheqësi të pranojnë rezultatin e zgjedhjeve. We heard a concern about vote buying. Let me say that vote buying is included in the criminal code of Albania, Article 328. But we also heard a concern about vote selling. Don't forget that vote selling is also a crime. It is Article 328 bis of the criminal code. Dëgjuam shqetësimet për blerjen e votës. Mos harroni, blerja e votës është vepër penale, parashikohet nga neni 328 i kodit penal. Dëgjuam po kështu dhe për shitje vote. Po njësoj, mos harroni dhe kjo është vepër penale parashikuar nga neni 328 bis i kodit penal. We will observe the election as an EU team. There will be 40 teams from the EU and the member states visiting the polling station on the day of election. Some of us will come back to Elbasan as well. These elections are important, first of all, for the Albanian citizens, but are very important also for the European Union and the future of Albania in the European Union. Në fakt, ne do të jemi në vazhdim të zgjedhjeve, do të jemi 40 ekipe, 40 skuadra nga Bashkimi Europian dhe nga shtetet anëtare, të cilat do të vizitojnë qendrat e votimit në ditën e zgjedhjeve. Natyrisht disa prej nesh do të kthehen edhe këtu në Elbasan. Të zgjedhja janë teje të rëndësishme jo vetëm për qytetarët shqiptar, por edhe për Bashkimin Europian, për të ardhmen e Shqipërisë në këtë bashkim. Colleagues, you want to add something? Oui, alors moi je voudrais rajouter quelque chose. I would like to add something also. Thank you for translating. Do doja gjithashtu edhe unë të shtoja diçka. I think really to abolish hate speech would be the next very important thing for the elections here in Albania. Mendoj që heqja e gjuhës së urrëties do të ishte gjëja tjetër shumë e rëndësishme për zgjedhjet këtu në Shqipëri. Everything that already Luigi Soreca has said could be repeated by me, so it will be a little bit boring to repeat it, but really fairly free elections, it's the most important, with no intimidation and no sales of vote and no buyers of vote. Në fakt, gjithçka që tha zoti Luigi Soreca mund ta thoja edhe unë, mund ta përsërisja edhe pse do të dukej e mërzitshme. Sidoqoftë, po e përsëris edhe një herë, është me shumë rëndësi që zgjedhjet të jenë të lira dhe të ndershme, e të votohet
pa u intimiduar, pa shitur dhe pa bler votën. Peter, du kannst ein bisschen sagen. Very shortly, these elections are crucial for Albania and for Europe. It's good to be here together with my colleagues to talk to candidates. I will be back on Sunday to watch election day, so all the best for this, and I'm looking forward to seeing Sunday. Shumë shkurtimisht, këto zgjedhje siç u tha dhe u përsërit, janë shumë thelbësore për Shqipërinë, gjithashtu edhe për Bashkimin Europian, dhe më vjen shumë mirë që gjendem këtu, që folëm me disa nga kandidatët. Natyrisht do të jem këtu i pranishëm edhe dielën, do të vazhdojmë zgjedhje dhe pres me padurim e uroj më të mirën. Zoti ambasador, era publike të dhënave të votuesve vetëm pak ditë përpara zgjedhjeve, ju shqetëson? So when it comes to Sir Ambassador, to the publishing of the data and all these databases a few days prior to elections, is that a concern for you? Well, certainly we followed it very closely. We are really in the middle of the street. We know that the Commissioner for Data Protection is investigating. We know that SPAK is investigating. It's important to let them investigate and give us the result. On that base, we will make our assessment. Ne po ndjekim shumë afër situatën, natyrisht jemi në ndjekje, kemi informacion që Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave po heton, gjithashtu dhe SPAK-u po heton. Është shumë e rëndësishme që t'i lëmë këto dy autoritetet të hetojnë dhe më pas do të dëgjojmë rezultatin përfundimtar e do të mbështetemi aty. Si shteta si Bashkimit Europian dhe përfaqësuesi i Bashkimit Europian në Tiranë, mos ndoshta ndjeni, nuk jeni mërzitur me atë fjalën që i mësuar zakonisht shohim një herë në çdo 2 vjet kur ka zgjedhje lokale dhe zgjedhje përgjithshme. Zgjedhje të ndershme, nuk ju bezdis kjo fjalë? So, Mr. Ambassador, being a EU citizen as well as the representative of the EU in Tirana, well, actually, are you not fed up with the word that we hear at least every once in 2 years, fair elections? Aren't you fed up with this word? No, because every election should be fair and must be free, and must be transparent. So at every election, we will continue to repeat this need. So I will not fed up. I will fed up by knowing that there are unfair and not free and untransparent elections. Jo, natyrisht që jo, nuk jam mërzitur, sepse çdo zgjedhje duhet dhe ka nevojë, pra duhet patjetër që të jetë e lirë, e ndershme dhe transparente. Kjo demokracia në Shqipëri është duke rënë. So it means that Në Shqip për popullit shqiptar. Go ahead with the reply. Then we give a chance to the others also to make questions. Ideja është që duhet jenë të lira, të ndershme dhe transparente. Dhe jo, nuk do të mërzitemi së përsërituri, për aq kohë sa zgjedhjet nuk janë të lira, nuk janë ndershme, të ndershme dhe nuk janë transparente, pra. Ju shprehet që nëse Shqipëria nuk zhvillon zgjedhje të lira dhe të ndershme, rrezikon integrimin e Bashkimit Europian. So, Mr. Ambassador, you've mentioned that if Albania fails to conduct free and fair elections, so once again, so you said I think I got this one in Albanian. I'm slowly improving. This is an important test. It's an important test, as in every democratic country, to show that a country which aspires to become a member of the family of the European Union is able to run free and fair elections. We are confident that it will happen, and we will be able to make an assessment on the basis of their report already on Monday. We hope and we look forward, as you know, to open the accession negotiation with Albania already this year. We are monitoring the election and we will make our assessment afterwards. Në fakt, e kuptova, këto janë zgjedhje shumë të rëndësishme, është një test shumë i rëndësishëm, sepse është një test në çdo vend tjetër demokratik, i
i cili duhet të tregojë se është në gjendje pra të zhvillojë zgjedhje të lira dhe të ndershme kur është një vend që aspiron të bëhet antar i familjes së Bashkimit Europian. Dhe jam shpresplot dhe me besim që kjo do të ndodhë. Natyrisht vlerësimin tonë do ta bazojmë në raportin e Odirit, i cili do të dalë që të hënën dhe në bazë të këtij, si thua, në bazë të këtij vlerësimi, pra në bazë të këtij vlerësimi do të bëjmë dhe ne vlerësimin tonë. Zotja Ambasadori, ju takuat të gjithë përfaqësuesit e partive politike këtu në qytetin e Elbasanit, por nuk pati një takim me përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Çfarë ndodhi? Pse nuk u mundsua një takim i tillë? So actually you met all the leaders of political parties here in Elbasan, but it seems like you did not have a meeting with the LSI members. Why didn't you have such a meeting? We have asked to have a meeting with all parties, but unfortunately Mrs. Kriemadi, who is the leader of the party and the top list in Elbasan, is campaigning in the rest of the country. So we were not able to meet them, but we are in close contact with SMI. We listen to their concern as we have done with every party. So let's not read anything into this. Mrs. Kriemadi is very busy in campaigning in the rest of the region. Thank you very much to all of you for this. Në fakt kemi vendosur, kemi kërkuar takime me të gjitha palët politike dhe jemi natyrisht në kontakt edhe me LSI-n. Thjesht zonja Kriemadi, e cila është udhëheqësja dhe që është në krye të listës, është duke zhvilluar fushat në të gjithë vendin. Kështu që mos lexoni atë që s'duhet apo më shumë se ç'duhet aty ku nuk është. Ne jemi gjithmonë në kontakt të ngushtë, ne dëgjojmë shqetësimet e tyre, kështu që takohemi edhe me ta.